Zoti Basha, sot një gjobë bitur në Durrës, pasi keni zhvilluar një takim me qytetarët dhe me biznesin. E prisni një gjobë tjetër sot? Një band në ikje se këta mund bëjnë çdo gjë. Por jam i bindur që si çdo band do të marrin përgjigjen e merituar nga populli.